pare ministri actuali drejtësisë nuk ka të drejtë të paktën aspektin moral të flasë për forcimin e sistemit drejtësisë, reformën sistemin e drejtësisë, për shkak se partia e Abelard Tahirit është përgjegjëse për degradimin e sistemit drejtësisë. Para pak ditëve, ministri i drejtësisë ishte në një mbledhje të këshillit gjyqësor dhe këshillit prokurorial dhe ishte prania e tij e paligjshme. Çfarë kërkon ministri i drejtësisë në një mbledhje me dyert të mbyllura kur diskutohen rastet e korrupsionit? Pa zonë Haxhiu, juve vetë sundimi i ligjit nuk ju konvenon në këtë republikë. Unë pjesëmarrja ime në mbledhje të përbashkëta me këshillin gjyqësor dhe këshillin prokurorial lidhet me agjende legislative, të cilët ato projekt ligje që unë i kom sjell në Kuvendin e Republikës së Kosovës nuk janë produkt i vetëm Ministrisë së Drejtësisë, po janë produkt i punës së përbashkët i Ministrisë së Drejtësisë, Këshillit Gjyqësor, Këshillit Prokurorial, Akademisë së Drejtësisë, Gjykatës Supreme, Zyrës së Prokurorit të Shtetit, pra gjithë mekanizmave të drejtësisë.